se ma Kosovë e përshkëtje. Ma Kosovë, ma Kosovë të rren. Ma Kosovë që ai tek tu të qesh gat, ta bësh temën si do të thotë. Dhe se ma Kosovë që una, ma Kosovë që do më akuzojnë për shpifje dhe unë i kam thënë publikisht. I kam thënë Edi Ramës. Ma akuzo për shpifje që ti zotri nuk e di. Dashuri 2 minuta dashuri urrëtie për Ramën. Po pra, po dakord. Se patët një dashuri dhe kalojnë urrëtie. Dakord, ta them, ja, një minutë dashuri, një minutë urrëtie. Po për të bëj këtë që jam i sigurt që Taulanti nuk e urren kryeministrin të harrojë. Nuk urrej asnjë, nuk urrej. Nuk di të urrej Taulanti. Nuk urrej asnjë. I ka thënë darve, çfarë ka thënë ai më vonë? Ai ktia, ai. Po ky është për gjë me çfarë? Unë nuk urrej asnjë. Unë nuk urrej asnjë. Unë nuk urrej asnjë.